në mënyrë që, jo se i verbur, më saktë se fjala çfarë është më e rëndë, i verbur që ti mos shohësh që gjatë gjithë se kjo opozita e ka pasur gjithë lirinë e mundshme për të folur, e për të bërë veprime opozitare, por nuk mund të kthehen parlamentin në një vend ku e gjithë loja politike apo e gjithë veprimtaria legislative imponohet agendave personale të personazheve të caktuar në opozitë. Parlamenti aty është për të bërë ligje për qytetarët e këtij vendi dhe shumica ka përgjegjësinë më të madhe, pa përgjegjësinë shumicës për të vijuar i socialist. Çfarë agjende ka opozita? E mban përgjegjësinë opozita, e mban përgjegjësinë e majoritetit që truaj institucionin në agjendën e opozitës. Ata kërkojnë mbrojtjen e 8 komisioneve hetimore dhe pretendimi i vazhdueshëm i Partisë Socialiste është se nuk kanë objekt. Tani, jo, nuk është se s'kan objekt, nuk kanë objekt të caktuar. Ndër të tjera, qartësisht. Po, nuk kanë objekt për caktuar qartësisht. Dakor, ti marrim me radhë, për shembull, të janë disa në fakt, porti i Durrësit, nuk është objekt për të hetuar? Pse? Si që është kjo porti i Durrësit? Që të më thonë porti i Durrësit? Partia Demokratike pretendon se është një aferë korruptive. Edhe parlamenti është ingritur për të nxjerrur aferën korruptive. Mund ta, okay, dakor, për ta kuptuar qartë. Eksaktësisht, pra kjo është ajo që thotë gjykata kushtetuese. Gjykata kushtetuese në vendimin e saj thotë, parlamenti në realizimin e hetimeve parlamentare duhet i përmbahet objektit veprimtarisë tij. Nuk mund të bivendoset kompetencat e institucioneve tjera dhe as nuk mund sillet si mbi pushtet. Pra është një ndër pushtetet i cili duhet ruaj kufizimet e tij konstitucionale dhe nuk mund sillet si prokurori, as nuk mund sillet si administrator shtetëror. Ai është një veprimtari administrativ me që të folë për këtë. Mund të marrim dhe një tjetër, sepse janë disa. Marim, çdo ditë dalin 100 reakte nga administratorët shtetërorë dhe gjitha këto akte mund të kenë gjitha dyshime. Dhe si prej këtyre komisioneve që kërkon opozita nuk ka një objekt të përcaktuar, zoti Ndreca? Jo, po flas për tre objekte të cilat janë rrëzuar. Këto që përmendë ti, meqense ti e përmendë, un po të them që ky është një veprimtari e qartë administrative e qeverisë shqiptare. Tani, nëse është e gabuar apo jo, e para përcaktohet nga gjykata administrative e këtij vendi, se prandaj janë harxhuar miliona euro që ndërtojnë një gjykatë të posaçme që kontrollon aktet administrative të qeverisë shqiptare. Çfarë do të thotë kjo? Kontrollohet pra në funksion të parimit check and balance, është gjykata administrative ajo që çekon veprimtarinë e qeverisë dhe e riparon potencialisht këtë veprimtari nëse konstatohet se është e paligjshme. A nëse ka akte korruptive, atëherë opozita, ashtu si që ka treguar Vullnetin me epsh të mall për të bërë kallëzimin penale, e ka rrugën e hapur të bëjë kallëzimin penale, t'i çojë në organin i cili është ngarkuar nga kushtetuta përsëri për të bërë hetime penale. Ndërkohë që parlamenti nuk është për të bërë hetime penale. Dhe as nuk mund ta nxjerrë, pra ky është turpi i procedural i Komisionit Tabaku, e cila përcakton se kush është fajtor, kush nuk është, kush jo. Ndërkohë që kjo është shkelje e hapur e kushtetutës, sepse as nuk ke instrumentat e duhur, as nuk ke kompetencat e duhur, dhe as mundësinë që të përcaktosh në rrugë parlamentare korrupsionin ose jo të një veprimtari të caktuar, qoftë administrative, qoftë gjyqësorë, se nuk bën korrupsion vetëm gjyqësorë.